deri deshëm, krejt, 100 ufiqet, Ramon Marina, Ali Shukria, edhe Samet Dinazemi, edhe Miloshi... Me qëllim të shpëtimit të shëndetit tuaj dhe jetës e juaj, edhe më parë kam ofruar dorëheqje. Kam një mashtrim. Mashtrim? Se, po mashtrim, se pasi që kanë dalë minator, atëre është majtë me dhe kryesis, edhe kryesia nuk është pajtu që Ramon Marina tjetë dorëheqje. Ka qenë një situat e rand ku mundohem e dhunë, krijojë një ambient. Qëllimi i fundit i nacionalistëve separatistëve shqiptar është shkputja e Kosovës, prej Kosovës Republikë dhe shkputja e Kosovës nga Jugoslavia. Ne tani kemi rastin pra të shohim materialin ekskluziv që nuk është transmetuar më parë dhe që është dilema të shumta për mënyrën e vdekjes Ramon Marinës. Është data 12 tetor e vitit 1990. Kur përmbaj e ashtu quajtura konferenca parë organizatës krajnore të Partisë Socialiste të Serbisë për Kosovë.